Mirëserdhët në Pantheon, miq të dashur, përshëndetje. Përmes intros ju njohët me personazhin që ne kemi në fokus për këtë javë, për këtë të mërkurë në Pantheon. Është artisti i popullit, baritoni Ramiz Kovaçi. Është 85 vjetori i lindjes, data 22 mars, familja ka krijuar ceremonit e veta të nderuese përsa i takon kësaj date, një datë shumë e dashur për ta, por jo vetëm për familjen, është një datë shumë e dashur për gjithë shqiptarët. Materiali i parë, materiali biografik, do të flasi për atë çka ka paraqitur Ramiz Kovaçi për të gjithë Shqipërinë. Është një vlerë e jashtëzakonshme e artit shqiptar. Është artisti popullit, ka edhe një sër tituj të tjerë. Një karrierë brillante me një shumë llojshmëri rolesh. Ndiqni insertin biografik e më pas kthehemi bashkë në studio. Ramiz Kovaçi lindi më 22 mars 1929 në qytetin e Krujës, në një familje patriotike dhe intelektuale, nga më të hershmet e Krujës. Ka mbaruar liceun artistik Jordan Misja me pedagog Mihal Cikon. Më vonë vazhdoi konservatorin e Sofjas me profesorët e mëdhenj bullgar, Brembarov, Josifov, ku shkëlqeu në studimet e tij, duke u diplomuar me medalje të artë. Më pas specializohet në Akademinë Santa Cecilia në Rom, ku vlerësohet maksimalisht. Solist i parë i teatrit të operas dhe baletit, me një karrierë brillante. Ka luajtur me nivel të lartë të gjitha rolet e baritonit të repertorit shqiptar dhe atij botror, nga Zadeja, Gaci, Harapi, Kono, Verdi, Rossini, Puccini e të tjerë. Fitues i shumë çmimeve të mëdha, si brenda ashtu dhe jashtë vendit, i janë akorduar medalje dhe tituj si artisti popullit, qytetar nderi i Krujës e të tjerë. Është një nga këngëtarët e muzikës operistike me më shumë role në teatrin e operas dhe baletit. Gjithashtu, është edhe një nga themeluesit e Institutit të Lartë Arteve. Ramiz Kovaçi u nda nga jeta në vitin 1994. Që të pasaportën e shkurtër biografike për të mos të hyrë detajeve, pasi do të flasim për gjatë minutave të emisionit për të madhin Ramiz Kovaçi, Pantheoni kushtohet tërsisht atij në minutat e emisionit të sotëm. Është 85 vjetori i lindjes, ndaj dhe unë kam përzgjedhur dy personalitete të artit për të folur për të fillimisht. Ju prezantoj me zonjën Edit Mihali, sopranon e jashtëzakonshme, është artiste merituar, mjeshtre e madhe, përshëndetje, mirëseerdhët. Mirëdita. Është edhe zoti Johan Botka, pianist. Përshëndetje zoti Botka, mirëseerdhët. Mirëseerdhët. Zoti Mihali, të doja ta nisja bisedën në bashk. Ne ndoqëm intron, ishte një interpretim jashtëzakonshëm i Figaros, apo jo. Për të kaluar më pas tek si e keni njohur zotin Kovaçi, do të flasim, do të kemi gjatë gjithë minutat e emisionit, por a mund të konsiderohet ai një interpretim i vështirë? Spari do të thoja që duke kuptova që ishte 80, është për 85 vjetorin. Dhe kjo më solli një lloj trishtimi, sepse është do të ishte i ri
do të ishte lidhje, do kesh dhënë shumë, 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 sepse kemi shumë nevojë për eksperienca të tilla, për personalitete. Pa, në fakt ka ikur i ri në vitin 1994. Edhe kur prandaj më trishtoj sepse mendova, nuk e di pse mendova ose imagjinoja që duhet të ishte më i madh. Dhe kjo më trishtoi pak që shumë vite të Ramizit, si më thën, kanë ikur të një eksperiencë të jashtëzakonshme, të një zëri ashtu si shtat juve, brillant. Jo më kotë ju pyeta që në nisjet e emisionit, që është një interpretimi jashtëzakonshëm, donë të forcën dhe mjeshtrinë e ti. Donë mjeshtri, ka pasur fatë Ramizi, do të nisja këtu, ka pasur fatë. E para që Perëndia i dha një zëtë të bukur, të ngrot, me një vibrim të radhë, dhe fati tjetër i erdi sepse a i studioj në Bulgari, një shkollë shumë e mirë me shumë prestigjë për artin lirikë. Dhe unë do të quaja vetën me fatë, duke thënë këto që thashë, pra të quaja me fatë që pikrisht Berberin e Seviljes unë e kam realizuar në premier me Ramiz Kovaçin. Dhe pavarësisht e re në atë kohë, po më bënte shumë përshtypje, jo vetëm zëri i tij, po loja dhe humori i Bomarshes që vjen nëpërmjet rolit të Figaro, si është strumullari, si më thën, i gjithë veprës. Dhe kemi mësuar shumë nga Ramizi, e kam njohur sigurisht si pedagog në Akademinë e Arteve gjatë kohës që unë isha studente. Ajo periudhë nuk është se shquesh, unë kam qenë dhe konviktore në shkollë, shkonim në teatr të opera, siç na çonte konvikti një herë në javë. Në cilin vit ka qënë njohja si pedagog, student dhe si ka qënë pedagogia e ti? Unë për pedagogi do të flisja në përmjet realizimeve që ka patur në përmjet studentave të ti. Studentat që kanë dalë nga dorë të ti, sigurisht janë studenta që vazhduan rrugën e tia dhe mbajtën teatrin e operas. Po marrë një shumë, po marrë Burhan Spajiun, që është nga shumëjt e parë, ose Muzeun Mullajin. Vërtet nuk janë emra që mund t'i keni dëgjuar shumë, se kanë vite që nuk këndojnë më, por që shkolla e tia u shqua për realizime të sopranove, apo dhe të zërave të burave. Si që ka ardhur më vonë, pasta ju merë kasat, që dhe me atë kam debutuar tek Trovatoria, dhe që është shquar për një teknikë shumë të mirë, dhe për një zëtë bukur, po dalë nga duart e profesora Mizit. Mirë, se në do të kemi kohë të flasim për sërri në linë të këtyre, por edhe shumë detajve tjera paralele. Zëti Botka, ju keni patur një lidhje shpirtërore me të, ndryshe, do duhet dhja në që marrëdhënie ka qenë ndërtuar miqësia juaj, si keni qenë me njëri tjetrin në vitet që keni bashkëpunuar? Natyrisht, marrëdhëniet me Ramiz Kovaçin kanë qenë marrëdhënie më tepër pune. Ka qenë puna ajo që na ka afruar. Unë duke qenë pianist korepetitor në teatrin e operës, nga viti 71, kur këto figura si Ramizi, Gaqo Çako, Mentor Gjemali, kishin filluar karjerën e tyre të bukur, me plot profesionalizëm. Unë kisha fatin, edhe këta e kam të gjithmonë, edhe kur këta kishin mbaruar karjerën e tyre operistike, që kam punuar me juve dhe kam përfituar shumë nga eksperienca dhe nga njohja e tyre në fushën operistike dhe në fushën e interpretimit të operave dhe në fushën e teknikës vokale, të dyja këto së bashku. Ky vigan, do të thesha, unë e ka burimin nga pejzazhi vigan i Krujës, do të thesha, po të bëja një krahasim kështu. Po, prej ardhjes i vendit të Indias. Dhe për të bërë të thënë diçka tjetër në aspektin e pedagogut, Ramiz Kovaçi, pedagog, po të bëj një metaforë, të shfrytëzoj mbi emrin Kovaçi, ai si Kovaçi që të themi përpunon hekurin, Ramiz Kovaçi përpunon të zërin.
ishte mjeshtër i përpunimit. Atë të që tha dhe kolegja Editi, edhe njerëz që nuk ishin edukatë muzikore, që vinin nga Kuçova, nga Peshkopia, nga Kruja, ishte në gjendje që me materialin e tyre të ndërtonte artistët e ardhshëm. E kuptoj. Unë në duar në fakt kam një libër kushtuar ti, Ramiz Kovaçi, një zë brillant dhe i papërsëritshëm, nga Ramona Tullumani dhe Rajna Kovaçi, janë dy femrat më të dashura për të, janë pikërisht Ebia dhe Mbesa, kanë realizuar këtë libër, ku kanë gjetur mjaft dorëshkrime të cilat i kanë zbardhur dhe të gjitha kujtimet janë në këtë libër. Libri ka si parathënje, fjalët dhe rrjeshtat e të madhit dritëroa golli. Ne i kemi shkëputur përmes insertit në mënyrë që të vi më pranë jush. Ramiz Kovaçi është një ndër figurat e mëdha të artit dhe të kulturës sonë. Me talentin e padiskutueshëm, me zërin e mrekullueshëm, me mjeshtrinë e lartë artistike dhe me punën e tij të palodhur e të vetëdijshme, ai u bë një ndër kolonat e forta që mbajtën në këmbë teatrin e operas dhe të baletit shqiptar, duke i arritur atij nderin dhe autoritetin artistik dhe duke u lënë të sigurt trashëgim brezave të rinj. Teatri operas dhe i baletit, me artist si Ramiz Kovaçi, u bë një ndër elementet e rëndësishëm për të hyrë në Europë. Veprimtaria e Ramiz Kovaçit luajti rol të ndjeshëm në përhapjen e muzikës skenike dhe në edukimin e njerëzve me këtë gjini muzikore të nivelit të lartë relativisht të ri për vendin tonë. Prandaj Ramiz Kovaçi, si artist i shquar dhe si njeri me virtyte të larta humane dhe shoqërore, i prirur gjithmonë drejt përparimit, meriton vlerësimin më të lartë, siç është ai, i nderit të kombit. Dritëroa Golli, Tiranë, 26 shkurt 2004. Dhjetë vite pas ndarjes së ti nga jeta janë shkruar këto rreshta nga i madhi Dritëroa Golli. Zonja Edit, kur flasim që ka qenë dhe mbetet një kolon e fortë e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, çfarë do të thotë? Çfarë kontribuoi për të? Shumë sakt, kjo më emocionuese gjithë fjala që dëgjova të dritërohet. Çfarë do të thotë? Do të thotë këtë që këta janë brezat e parë njerë. Ndoshta i pari është ajo që është Marie Kraja, Antoniu, Mjalciko, Jorgjia Tuja, kjo është tamam brezi i parë. Dhe këta janë më njëherë mbas tyre, dhe prandaj edhe janë kolona. Kolona nuk është pak të thuash, është ajo që këta realizuan, prandaj kanë ngelur kolonë, sepse nuk është si sot do të merre një shembull që nuk ke konkurrencë teatr të opera, se kush e shikon veten që mund ta kaloj kufirin, ikën dhe s'kthen më kokën mbrapa. Kurse në atë kohë ishte konkurenca, unë po t'ju them tash i shpejt e shpejt mund t'ju numroj 7 bas baritona në teatr të operas në periudën kur këndonte 7 ose 8 Ramizi. Do me thënë të dilje mbi ujë, të thotë që t'ishe më i miri, do me thënë t'kishe shumë cilësi, t'ishte zëri i bukur, t'ishte shkolla shumë e mirë, t'ishte loja shumë e mirë, dhe të gjitha këto krijoj një bas, krijoj një tullë të fort, një bazament shumë të fort për pasardhësit, ashtu si shënzori dhe studentat e ti. Unë Ramizin e kam provuar në të paktën në tre role që kemi bashkëpunuar bashkë. Rolet janë me diferencë në kuptimin e stilit, më komendim tek Rossini, Verdi dhe Verizmi te Leon Cavallo. Është e pa imaginushme loja, se nuk ishte dhe fort i ri. Loja e Figaros, e humorit, e shdërvjellësisë së tia, me duetet që ka në aktin e parë, apo me ari në aktin e dytë e tjera, që transmeton të tek publiku dhe suksesi ishte i me njëhershëm. Freskia e zërit, timbrika e ti, shdërvjeltësia e zërit, sepse të bësh Figaro duhet kesh dhe shdërvjeltësi, dhe me thënë një teknikë kur shumë nota bëhe në një periudhë shumë të shkurtër. Dhe pastaj po të vim tek Traviata, aq sa një zë i ëmbël, i butë, i ngrohtë, si një baba,
për Alfredin, aq dhe i ashpër për momentet që i duheshin brenda rolit, do të thënë nga një akt në tjetrin të transformohej. Dhe po të vi pasaj te Leon Cavallo tek Paljaçot, një transformim i jashtëzakonshëm në rolin e Tonios. Nuk ishte më ai Ramizi as i butë, as i humorit, po një Ramiz ashtu që luante rolin e budallait, i dhunshëm deri diku, i dhunshëm. Do të thënë një transformim në të treja rolet me karaktere të ndryshme dhe me stile të ndryshme që ai diti ti me mështrinë më të madhe. Them që është shkolla shumë e mirë. Unë do t'ju tregoj diçka lidhur me një koleg të tij që unë e takoj rastësisht në Shkup kur kam vajtur të luaj Trovatore. Baritoni ishte i huaj dhe kur bullgar. Më tha, moj, jam nga Shqipëria. O, tha, Ramiz Kovaçi, më tha mua, tha, e kam patur një klas, tha, Popov. Spikati me një aktor. Po, më thënë, e imri pa, dhe që zuri Ramizit dhe të gjithë komplimentat pasaj që keni një bariton kështu, ashtu me komplimentat që i takoj në një këngëtarit kalibrit Ramiz Kovaçit. Zoti Bot, ka t'ju pyes në linjë të kësaj foli, Zonja Mihali, për shumë lëshmërin e roleve, si arrinte ta bënte këtë? Kishte një larmi, një shumë lëshmëri të nivelit të lartë të interpretimit, struktura e ti artistike, pse ishte kaq e shëndoshë dhe profesionale? Pse ishte kaq e shëndoshë dhe profesionale? Një talent i lindur, apo ka punuar dhe shumë? Një talent i lindur, me fat, do thesha, shumë talent e lindi, po nuk kanë fat në rrugën e tyre. Talenti i Ramizit pati fatin e ti të binte në duar me eksperiencë, si që ishin atë ko, duke filluan nacionalistik Mjalciko, e pastaj duke u transferuar në shkonë në Sofje, në konservatorin e Sofjes, atë shqucishta dhe zonja e ditë. Por, nuk mjafton kaqë. Nuk mjafton kaq. Ai u favorizua edhe nga një gjë tjetër. Do thesha, kishte favorizime dhe disfavorizime. Në momentin kur Ramiz Kovaçi erdhi në teatrin e operës të Tiranës. Ballafaqimi i parë ishte me Berberin e Seviljes, një që është Cavallo di Battaglia për një tenor, që që thonë në gjuhën këngëtare, artistike. Edhe ishte një figurë shumë i goditur. Ndërkohë që para ti kishen ardhur edhe, kishen kënduar edhe bariton me shkolla të forta. Avdi Mulla, kishen emrat fort. Po, Kristaq Antoniu, me një kulturë artistike, aktoreske, do të thesha. Mendoj që nga pikpamja e personajeve, mendoj që Ramiz Kovaçi ka fituar pikërish edhe nga këta artistët tanë, si që ishte Mjalciko dhe Kristaq Antoniu, që ishin figurat komplekse, jo vetëm këngëtarë, por edhe aktore, kam të njithmonë në këtë. Pastaj, ka qenë me fat edhe krimtaria jo në periudën kur këta artistë kanë bërë karirë në teatrin e operës. Atere u stimulua shumë krimtaria nacionale, operistike. Pikërisht edhe kompozitorët u frymëzuan pikërisht nga këto zërat të fuqishëm që dispononte teatri i operës, si që ishte Gaqo Çako, Ramiz Kovaçi, që mos Nina Mulla. Ka qenë një treshe. Ka qenë një treshe e fortë kjo, kur theshin. Kur i themi kolona sonore të teatri. Po përpara këtyre nuk duhet mohuar se ka qenë Maria. Maria Kraj nga të sopranot më të fortë. Sigurisht që ato u bën pasaj edhe kolona të forta të edukimit për këtë breskje erdi më vonë. Po, tek figura e Ramizit përmbliden të gjitha këto. Po, kur i rendisti mes këtyre emrave, spikat më shumë tek Ramiz Kovaçi edhe natyra modeste. Pjesa tjetër mund të këtë patur edhe shkallën e pretendimit edhe më të lartë. A ishte, jo se nuk ishte pretendues për vetëm, por kishte natyrën modeste, apo jo, për ajsa juve keni njohur, apo keni dëgjuar edhe nga më të afërmit. Ramizi modest, babagjan, edhe ka qenë për një periudhë të gjatë, ka qenë dhe përgjegjësi i sektorit të solistave.
Nuk është pak ajo, se ke mesolin, nuk e je përgjegjës i orkestrës i një turme që janë bashkë gjithmonë. Përgjegjës solistave do të thotë jesh i kokave të ndryshme, i mendimeve të ndryshme, i ambicieve të forta. Dhe jo vetëm kjo, po jo në sensin administrativ si përgjegjës, po përgjegjës për zërat që vini, se vini zërat e rinjë, dhe ajo është një lloj përgjegjësie për t'i dhënë një lloj drejtimi. Në qoftë se unë kam luajtur Berberin e Seviljes, unë vetëm i them një fjalë, Ramizit i them, dëgjoj thash, ato kishin mendimit për disa sopranot tjera. Nuk e kishin të gabuar, po unë i thash, dëgjoj thash, nuk më ke dëgjuar, do më dëgjosh diçka të këndoj? Po, tha, me njëherë. Edhe unë këndoha diçka nga arja, këshu, ti do bësh Rozinën më ta, pam, pam. Dhe më thënë, ishte përgjithë, dhe më thënë, drejtus i zërave të rinjë pastaj në teatrin, arë këshu, bë lidhja e brezave Maria, Ramizi ka luetur me Marien, për marë lulen e kujtimit ose Traviatën. Pastaj, unë kam fatin të luaj me Ramizin lulen e kujtimit, po këtë. Fjala ishte kjo, do me thënë që ka vlerat më dha në drejtimin e zërave të rinë, në kuptimin se qëfar nga arkese do t'i ip të këtyre zërave për t'i zhvilluar, këta se ne vinim nga shkolla, me një shkollë shumë të fortë, vërtet, se ishin pedagogët më të mirë që të kohës, më të mirë. Kështu që... Edhe për të pikrisht për këtë moment, të figurës Ramizit pedagog, arma ti me fuqishme ka qenë demonstrimi. Demonstrimi. A i tërditën këndonte, s'kishtë nevojt të bëndë e vokalica. A i bëndë e vokalicat me studentët e ti, me artistët e ti, jo vetëm në shkollë, po dhe në operë. Ishte i pari që vinte në opera dhe i fundit që i këte. Përveç organizimit që bënte, ndarjen e roleve, kujdesin, organizonte edhe jetën, të themi, edhe një jetë shkencorin që ose dok, nuk është të përruar të themi. Absolutisht. Mbaj mënd që bënim leksione për aspektet të ndryshme të teknikës vokale. Unë përshumë, me Rozmarin kemi bërë roli konë qënë maestrit në idhe me punën që bënë me... Ka pas një organizim... Kishte idera, eksperienca e ti edhe shkolla e ti, plus që në gjdo teatr jashtë ka një figurë që quhet pedagogi zërit, që aktualisht i mungon teatrit, që duhet të mos dërshmërisht të ketë. Pikërish, kjo eksperiencë e bërja ti, që të kishte edhe sukses, ku shkovi në operën e Izmirit në Ankara. Unë ndërko isha në këtë njëtën koha, ishte në Izmir, unë isha në Ankara, kur më vinin, të shi dhe ishte kohë këshut, që janë, kam bërë fotografi me ta, me këta artistë që janë sot shumë të rëshquar. Kur i thështë anë që unë jam Arnaut, se këtë... Po, ne kemi një pedagog shumë të mirë që ka ardhëm. Po, Arnaut, Ramiz Kovaci. Edhe mua me beshe. Njësoj si edhe shëmbulli që da zonja Mjali. Unë duat të shfaq tani për publikun, qëfar thonë të aji për vetën? Ose më mirë temi, 2-3 thënje... Unë nuk di, më fa, nuk di të kemë të gjuha se mu të fliste për vetën, në ratë të farë, absolutisht jo. A i e të regonte vetën në skenë, nuk ishte e vojta të regonte me fjarë. Nuk fliste asë një për vetën këtë e thonë familjarë duke e theksuar. Unë disa këshila akoma, dhe me thonë, deri në fund i kam pas nga Ramizi. Në skenë thoshte asë një provë, mos këndo pazë. Dhe unë ja kam vazhduar, ja them, i studentave që janë artistë dhe vazhdojtë në asë një prof pa zë. Ajo është siguria e skenës, që shdo prof të bëhet me zë. E kam gullitu këtu dhe unë s'kam bërkur profa pa zë. Janë disa këshila, në më thënë, duke pasur dhe atë pozicion, po edhe si njeri që i respekton të njerëzit që punonin, i respekton të njerëzit që kishin talent, shumë i afrë, atë që thash në fillim i shkon shumë, artistë babagjan. Do të ndjekim se qëpar thot ai vetë, ndjekim dy apo tre thënje të vetë Ramiz Kovacit. Është një koincidencë e bukur që ditëlindja ime përkon me ditën e fitores së demokracisë. Karriera ime mendoj se ka filluar në përdritaret e shtëpisë dhe në baçen me ullinj, ku unë dilje dhe këndoja këngë të vjetra e të mrekullueshme. Ishin këngë tona, qytetit tim, por edhe të krahinave të tjera. I këndoja me shumë pasion ato këngë. Babës i pëlqenin shumë. Baba ka qenë shumë arsimdashës,
dhe u mundua që të gjithë vlezërve të mi dhe mua të nashkollonte. Dhe ashtu bëri. Pra jam i lumtur se profesionin dhe mjeshtrin time ja kam dhënë jo vetëm brezit të ri të këngëtarve shqiptar, por edhe të huajve, atyre turq. Pas koncertit, artistët më falënderuan duke më puthur dorën dhe më thanë: "Jemi të lumtur se tek ju ne gjetëm Belkanton dhe Skalën. Nuk kemi nevojë të shkojmë për mësime në Itali." Ka folur për veten, për ditën e tij të shënuar, siç është ditëlindja 22 Marsi, duke e krahasuar edhe me ditën e demokracisë, duke mbetur për të një nga kujtimet më të bukura, siç tha edhe vetë zoti Ramiz Kovaçi në thënjet që ka lënë, më pas ka folur në 2-3 reshta për karrierën e tij. Ne mbyllim pjesën e parë të emisionit, do të shkojmë në publicitet, me të kthyer do të njiheni me tjera materiale dhe bisedën tonë në studio. Ja, të kemi në pjesën e dytë e emisionit, jemi në Panteon të dashur miq, po flasim për artistin e popullit, baritonin Ramiz Kovaçi. Me të kthyer, unë dua t'ju paraqes një material, një kolazh me interpretime të ndryshme, role të ndryshme të interpretuara prej tij. Ndiqeni. Ndoj që të këtë kolazh me interpretime, por më njerë unë duhet të paraqes disa foto, foto që janë intime, por që janë paraqitur në librin kushtuar Ramiz Kovaçit. Ja, tek është një foto e çiftit
Kovaçi, është Ramiz Kovaçi me Nikoletën, bashkëshorten e ti, e cila jeton dhe është mjaftë mbajtur e përshëndesim për gjatë këti emisioni. Ndërkohë, një tjetër pasazh janë Ramiz Kovaçi me Nikoletën në Sofje të Bullgarisë, foto këtu. Dhe ta fokusoj regjia në këto qaste, ndërsa fotot e tjera është Rajna, është vajza e Ramiz Kovaçit, tek është çifti Kovaçi me vajzën, më pas është me të bijën, pra Ramiz Kovaçi me Rajnën, ndërsa në fund, pra poshtë, është Ramiz Kovaçi me familjen, është Nikoleta, bashkëshortja, Rajna, është mbesa e vogël, Ramona dhe Edmond Tullumani është bashkëshorti i Rajna Kovaçit. Janë në pjesë të, nuk dua të heq edhe një tjetër kujtim, është Nikoleta dhe Rajna me Hall Fatime, motra e Ramiz Kovaçit. Janë fotot ndër të vetmet e paraqitura në këtë libër me kujtime, këtë libër shumë interesant që është punuar me shumë dashuri. Flasim pak tani për pjesën, pikrisht për këtë pjesë, pjesa njerëzore, pjesa familjare. Pjesa njerëzore, po kur e thatë. Ka qenë një familjar jashtëzakonshëm. Edhe e thash këtë të parën, sepse ka shumë vlera nga ana njerëzore dhe duke e lidhur me profesionin e tia, që ti jesh këngëtar, ti jesh primar në teatr të operas, ke është një ngarkesë, ashtu si që ka pasur Ramizi, është një vështirësi e jashtëzakonshme, ti jesh dhe familjar. Dikush duhet të të shërbejsh për të mbajtur, për të patur kohën më të madhe, për të studuar, për të qenë nga ana fizike, gjithmonë i shplodhur, për të shërbyer këti profesioni, që është i lodhshëm, është i vështirë, dhe do shumë kohë, jo vetëm koha e të studiuarit me vokalin e plot në studio, po mendimi në çfarë do veprimi që je duke bërë, ti mendja jote një pjesë e trurit tënd punon gjithmonë vetëm për veprën apo për teknikën, apo është një specifik e këtij profesioni. Ndryshë nga një pianiste, apo nga një violinist që e kanë pianon, vëngishtin tek doja, apo violinisti që e kërkon notën, është specifike, është e vështirë, është speciale, dhe që do të shërbim të madhë. Dhe unë Ramizin vete kam parë që është një familjar jashtëzakonshëm, por përderi sa ai pati këto arritje dhe këtë sukses të madhë, do të thotë që dikush ka sakrifikuar mbrapa Ramizit, edhe ajo është bashkëshortja Nikoleta. Njerëzillëku, ose kjo, që të themi nga ana njerëzore, unë e kam bënë re lidhur jo vetëm me familjen e tia, por lidhur me ne. Në fund fundit, në çfaqje, ndodhen që ti do smuresh, ka të papriturat e jashtë zakonshme, lidhur me shëndetin, dhe që krijojnë një vështirësi për të zëvëndësuar, apo për... Kryojmë vështirësi për datat e caktuara që janë të çfaqeve. Dhe ne kishim një filmim që duhet të bëj i lules kujtimit. Më bie gripi dhe bëjmë keqmi, po ishte vendosur që filmimin do të bëja me Ramizin dhe do t'isha unë soprano. Ka ardhur në shpi, nuk e bërë njëri sot, ka ardhur në shpi me këshila, me këtu kjo e ngrota kështu, duhet të pish këtë, duhet të pish atë, për të parë, jo vetëm për të vërtetuar që gjendjen time, por për të më këshiluar se çfarë duhet bëja, që unë duhet bëhesha për një periudhë shumë të shkurtë, duhet bëhesha mirë dhe duhet bëj regjistrimi njëherë, incizimi dhe pastaj filmimi. Janë shumë raste të tilla të Ramizit, ndoshta ishte edhe një periudhë e tillë që njerëzit mendonin shumë më tepër si te komshit gjatë atë kohë që ne linim dyer të hapur. Kështu ishte edhe kjo kujdesi i Ramizit për këngëtar, duke pasur edhe atë përgjegjësi tek sektori i solistave. Se ndoshta nuk e ka bërë vetëm me mua, po unë e kam ndjerë shumë këtë të, kemi qënë dhe afer me shpi, kemi pasur dhe një njohje, sepse nëna ime nga Kruja,
dhe ndoshta edhe problemet që mund kisha unë, isha pa shtëpi, kisha një fëmijë të vogël, duhet shkoja në turne. Dhe afërsia ka qenë dhe të gjitha problemet qaheshin me Ramizit që mua mund të më përkrak ndoshta në problemet që unë të kisha dhe të më lehtësonte nga ato probleme që unë kisha lidhur me fëmin, apo me turnet, apo me vepra, apo me provat, apo me oraret. Më thënë, një rëzillëku i Ramizit binte në sy në... Edhe me të tjerët, edhe me të tjerët. Po të ka i vetë, Zoti Botka, sa e vështirë ishte që ti bënte të gjitha, edhe këta anën familjaret përkushtuar, për një artist të një niveli apo të një kalibrit të tilë, si mund të bëhen të gjitha, të menaxhohen edhe familja, edhe profesioni? Pikrisht këtu ishte edhe një aftësi tjetër e Ramiz Kovaçit. Si organizonte ai ditën? Është e pa imagjinuar, është e pa imagjinuar të mendosh që a ishte në krye të solistën në opera, në krye të katedrës kantos në universitet, dhe kishte edhe një familje. Por ishte me fatë, sepse kishte gjetur një grua që e admironte, që e stimulonte. Dhe që për kujdesaj për të, mbaj mënd një ditë më theshte Nikoleta, kujdes Ramizin lodhet shumë. Edhe këtë më theshte në një ditë në Turqim, edhe pas taj ndodhi ajo që ndodhi. Pikrisht, kësë sforcimi madhë e bërja të që të ndronte edhe jetë para kohë. Por, vërtet, ishte njëri me pasion. Nuk mund, nuk pasioni ishte ajo cilësi që të shquaj më shumë të ky artist. Po të marrë vetëm një gjë, që është shumë kuptim plotë. A i jënë të ajqë shumë aparatit, po ma një aspektet, aparatit vokal. Te kjo instrument që ne i themi që është i padukshëm, dhe që është i padukshëm, që është një vëshërsi e veçantë për gjithë këngëtarët e rinjë. Ky e njifte aqë mirë dhe demonstron të aqë mirë sa pikrish për këta student ishte një fatë shumë i madhë. Në më të thuash kordat vokale, po nuk i shef dhe nuk i di se si funksionojnë, po të themi për fryumari, po pëse si të emetohet të zëri, po ku shkon, nga shkon, si e merë, si fiton timbri në bukur. Këto gjëra, këto gjëra kaqë specifike, ky njëri i njifte a kaqë mirë. Pra, kishte një pasion të jarë zakonëshëm, të jarë zakonëshëm. Pra ndaj edhe ndërtonte, edhe mardhenit të tjeta që t'i gjithë, i gatshëm për të ndihmuar, i gatshëm. Të gjithë përfitonin nga eksperienca e tij, nga pre-eksperienca. Nisur nga kjo, por dhe nga ana familjare, duke mbetur tek pjesa njerëzore e tij, unë dua që të ndiqni tani një intervistë që unë kam zhvilluar me të bijën, Rajna Kovaçin, por edhe me mbesën, Ramona Tullumani. Pikërisht 22 marsi është një ditë e shënuar, për të madhin Ramiz Kovaçi, 85 vjetori i lindjes, për këtë arsye ne do të zhvillojmë një bisedë me të bijën, por edhe mbesën, në një emision kushtuar tërësisht atij. Përshëndetje zonja Rajna, përshëndetje Ramona. Përshëndetje. Jeni pjesë e këtij programi sigurisht për nga ana e emocioneve të familjes. Çfarë ndjeni sot, në një ditë të veçantë për ju? Vërtet është për ne një datë shumë e shënuar, sepse është 22 marsi që është e shënuar jo vetëm për familjen tonë, por për gjithë popullin shqiptar. Edhe duke qenë se ai ka qenë një bektashi shumë i dashur dhe shumë ditë e shënuar sot. Një ditë e shënuar po, për bektashin, por edhe dita e demokracisë, shumë gjëra. Por edhe kemi një privilegj të madh se artistët gjithmonë, domethënë, artistët janë të dashur për popullin dhe për të gjithë ato kujtohen, kanë lënë emër të mirë. Që prej vitit 94 ai nuk ndodhet mes jush, babai juaj mungon, duke qenë se keni patur një marrëdhënie. Si u da cilësoja marrëdhënia? Të marrëdhënia prej shoku mund të quhet? Ashtu është, prej shoku, prej miku, por a ishte shumë miqësor, krijonte gjithmonë miqësi me çdo njeri, kjo ishte shumë e çuditshme, dhe në edukatën e tij gjithmonë ma ka cilësuar që duhet t'i japësh dashurinë, duhet falësh vetëm mirësi njerëzve, pavarësisht që mund të mos marrësh, por do të vi dita që do të kuptojnë dhe do të durojnë dhe ato anasjelltas. Dhe ishte një mik me të vërtetë shumë i mirë, por
autoriteti si baba ishte diçka tjetër, të cilën ta impononte me një mënyrë shumë të qetë, me një kulturë dhe me një edukatë jashtëzakonshme. Ramona ka qenë e vogël, apo jo? Në një moshë fare të vogël të re, është 9 vjeç, në momentin që nuk e patë më gjyshe. 9 vjeç, por të them të drejtën, nga që ai ishte një gjysh jo autoritar, shumë i dashur, babaxhan. Shumë i gjendur dhe donte gjithmonë që të ishte i pranishëm në të gjitha ato gjërat e bukura që bën një fëmijë, qoftë edhe në lojrat. Unë atë kohë kisha filluar edhe të studioja pianon, kisha filluar edhe të shkoja në balet dhe ai donte të ishte gjithmonë të merrte pjesë në këto gjëra të vogla. Një kujtim shumë të bukur do thoja unë, meqë unë më pas u bëra dhe këngëtare opere, jam artiste si dhe ai. Kam një kujtim shumë të bukur me të. Në një nga saxhot e mia në atë kohë çdo vit bëheshe një provim në piano ku tregoje ato aftësitë e tua, të cilat kishin ecur përpara, ishin zhvilluar. Dhe mbasi e zhvillova gjithë saxhën, bëm një kështu si mini koncert, një surprizë të vogël për të gjithë ato pedagogët e pianos, ishin të ftuara. Unë luaja në piano dhe ai këndonte. Është një kujtim shumë i bukur për mua. E kemi dhe të ruajtur dhe shpesh herë kur e shikoj, ndiej atë diçka të veçantë kur lind ajo e qenuri artist në një familje artistesh. Po, dhe e ke trashëguar më së miri, por nga se u inspirove për të hyrë kësaj rrugë, rrugës së artit, ishte e injektuar nga ajo çka ishte gjyshi juaj apo edhe nga prindrit? Unë nuk do thoja është injektuar, më duket sikur këta fëmijë që lindin në këto familje e kanë të trashëguar. Unë e shikoj edhe me djalin tim. Nuk i kam injektuar asgjë, nuk i kam folur për operën, ai shumë i vogël akoma, është akoma i vogël me sa isha unë atko. Dhe prapse prap ai sa i vë një opera në televizor apo e çon në opera, në teatrin, në operën e baletit, ai është i shtangur. Krijohet diçka tamam sikur është e lindur. Mua më duket se unë kam lindur me arjen e Germonit, me arjen e Rigoletos, me ato dramat e Traviatës, me ato gjërat, momentet, arjet komike të Berberit të Sivilis, domethënë i njoh aq mirë dhe jam aq e lidhur me to sa që do thoja unë kam lindur. Famën e gjyshit, në cilën mosh nisë ta kuptosh, ta perceptosh? Kur isha adoleshente, nuk e kuptoja shumë. Sepse unë fillova që në moshë të vogël, që në 8 vjeçare, kam qenë në një shkollë muzike, më pas liceun artistik, dhe në të gjitha këto ambiente isha gjithmonë ajo mbesa e Ramiz Kovaçit, sepse ishin të gjithë artista. Dhe edhe kuptoja edhe jo. Dhe shikoja me ato syrin e ati gocës së re, ati adoleshentit. Më vonë, kur kam shkuar në konservator, aty pastaj fillova ta shikoja më thellë. Zonja Rajna, përsa i takon famës, që pyeta edhe Ramonën, sa ndihe kjo e pranishme në familje? Unë kam shkuar 6 muajshe në opera, kam ndjekur që 6 muajshe operën dhe është shumë bukur se po prapë Ramonën, kështu e kemi quar të vogël. Ishte një mënyrë për ta patur me vete, apo sepse qëndronte gjithkohë me ju dhe nuk... Gjithmonë qëndronte me ne dhe mami ishte, do më thënë, ndishte në gjdo provë, në gjdo, dhe donte që dhe unë të isha e pranishme, dhe kështu në familjari shkonim, dhe ishim të pranishëm gjithmonë në provat e ti, në premierat, dhe ka që pranë ti se që unë e vogël me mënd ose kësho pas zë, i dija pëthuaj se të gjitha rolet e ti. Në përgjithsi, madhështin e ti, a i nuk e tregon të shpesh, ishte shumë... Ishte anë modeste. Ishte shumë modeste, dhe është a kjo kishte dhe ante mira, po dhe ante këqia, sepse ashtu ishte dhe kohë, ku njerëzit... Ishte gjithë të barabar. Ishin gjithë të barabar dhe modestia ishte një vlerë shumë e madhe. Përse i takon miqve, cilët ishin miqt më ti? Ti më të mirë, me të cilët qëndronte, apo pinte një kafe, apo shoqëroi, por edhe kolegët. Ishte kaq shumë miqtë si da sa që nuk diti ndaj, me të gjithë njerëzit i donte, për to nuk ishte njerëz të këqij, për to ishin të gjithë njerëz shumë të mirë, me Editin Kandoju, me Gaqo Çakon shumë, me Mentor Xhemalin, madje kanë marrë dhe çmime ndërkombëtare, ku artista shumë të mëdhenjë të botës nuk arritën dot menin.
medalje argjendi, ai mori medaljen argjendit bashkë me 2-3 në Helsinki në një festival botëror të lirikës të operistikës. Po veten e ndjente të vlerësuar? Ai ishte shumë i lumtur kur këndonte opera, madje ishte i detyruar të këndonte dhe këngë masive, sa ashtu ishte koha, por kur u ndërpret të kënduarit të operave botërore, i këndonte me shumë dashuri dhe operat shqiptare, se atëherë kishte opera shqiptare dhe vendoseshin, por kur u ndërpren edhe operat botërore, ai ishte i trishtuar në vetvete, megjithse ka kënduar dhe këngë kineze, këngë vietnameze. Një artist i kompletuar. Një artist aq i madh, ka shkuar dhe ka bërë aksion, zbor, pa pushim. Do me thënë, më vjen shumë keq që kë artist ka që i madh dhe artistat e tjerë, ndoshta u bën shumë të afërt me popullin, po si kur t'i kishim ruajtur një qikë më shumë, ndoshta do ishte vlerë shumë e madhe për kombin tonë. E pra, në 85 vjetorin e lindjes, ju keni kryer ceremoni tuaja familjare, pritjet e tjerë. Vetëm ju po, kujtuat asnjë nuk ka patur. Dhe një, domethënë një dritare e vogël nga opera Izmirit, ku çdo mëngjes vihet, ai ka vdiq në Izmir babai, ku atje këndonte edhe në Izmir dhe në Stamboll, por ishte pedagog nderi atje për gjithë artistat e operës Izmirit dhe Stambollit. Në studion e tij çdo mëngjes ka një tufë me lule dhe në sallën ku ai ka kënduar me gjithë artistat e rinj ka një portret të tij. Ramona, përsa i takon librit. E kujt ishte ideja? Një ide e përbashkët e juaja, ju e thatë edhe më parë. Keni shënuar, keni mbajtur, keni shkruar çdo rresht të atij libri me shumë kujdes. Sa kohë është dashur për të mbledhur materialet dhe për ta finalizuar? Libri është bërë në bashkëpunim të mamit dhe timin, por do thosha që ajo fillesa ishte mami, sepse është ajo që e njeh shumë mirë babain e saj. Dinte histori, dinte rëfime, dinte shumë mirë ta përshkruante personazhin Ramiz Kovaçi, si ta them, ndryshe personazhin në një libër. Dhe unë ju bashkangjita kësaj ideje vetëm për anën, do thosha anën më shumë artistike. U mora më shumë me veprat që ai ka luajtur, nëna profesionale. Çfarë operash kishte luajtur? I mora me të gjithë dirigjentët që ai kishte punuar, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Duhet për një këngëtar të këtij kalibri, për një këngëtar kaq të madh, duhet patjetër që të tregohet nga fillimi dhe deri në fund. Në mënyrë kronologjike. Me çfarë këngëtarësh ka kënduar, në skenat ku ka kënduar, të gjithë çmimet që ka marrë, dirigjentët janë shumë të rëndësishëm, regjisorët, të gjithë rolet dhe sa herë i ka luajtur ato role dhe plus më pas të merresha me pedagogjinë, që ai ka qenë dhe pedagog në Akademinë e Arteve për shumë vite me radhë dhe pedagogjia e tij ka qenë shumë e mirë dhe shumë e vlerësuar, sepse ai ka qenë një këngëtar shumë i mirë dhe gjetëm dhe këto dorëshkrimet, të cilat ishin shumë të rëndësishme. Ty Ramona, besoj, do të ishte një ndër ëndrat e tua të ishte gjyshje dhe të shikte teksta interpretoje, edhe pse jo, të të mundonte ai syri kritik pozitiv. E kam thënë profesionalisht. Vjet kam qenë në Vjenë dhe më kapi një kështu si frymëzim, si nostalgji, edhe thosha sa mirë do ishte sikur të ishte gjallë, jo vetëm për mua, po për të gjithë artistët e rinj. Ka shumë mungesa, jashmase, qoftë në konservator, qoftë në teatrin apo në baletin. Ishte kjo pra intervista që unë kisha përgatitur me të bion e Ramiz Kovaçit dhe me mbesën, dy zonjat nderuara me cilat kalova minutat këndshme gjatë bisedës që zhvilluam bashkë. Kthehemi në studio dhe do doja t'i linim vend zonja Edit, zoti Johan, kujtimeve personale. Të shkëpusnim disa, më sa ju kujtohet, sigurisht për publikun. Ju keni patur shumë kujtime, shumë përjetime, të bukura bashku, shumë duartrokitje të fuqishme, por edhe juve. Veç atyre marrëdhënieve që kishim duke qenë dhe nënën që kisha nga kruaja dhe më afronte ndoshta dhe shumë kështu nga dhe nga kjo, edhe nga disa halle familjare që ai duhet i dinte të gjitha. Do të thonë ishte nga ata që i dinte hallet e gjithëve. Vjen një moment që do të un kisha qenë një vit më përpara në Ankara dhe Stamboll për koncert me radio televizionin, me orkestrën. Dhe një nga dirigjentët më të shquar, Shimsheku, po, më të shquar, e më pyet çfarë ke në repertor. Edhe unë në atë kohë kisha kënduar Berberin e Sevilles dhe Traviatën. Mm-hmm. Ti tha në maj, tha, do të vish këtu, tha, po,
në për 74-ën. Ato fjali dëgjova, po as më shkoj në mendje se ne mund të shkoni për sëri dhe të shkoni me një vepër komplete. Dhe sigurisht baritoni më i mirë dhe zhermoni më i mirë, ishte Ramiz Kovaçi, pa diskutushëm. Kështu që bëhemi gati, me kostume, me gjitha, me prova, të shkojmë një gzim shumë i madhë, sepse nuk po shkonim të këndonim një arje, po të shkosh me një vepër komplete në një festival që zhvilloj në Ankara çdo vit. Për mua ishte gzim, po ishte gzim i madhë dhe për Ramizin, që ishte me një eksperiencë të jashtëzakonshme, që kishtë qënë tashmë jashtë në gjithë demokracit, ishte demokracit populore. Pa, ishte një vlerësim i shtuar gjithësi. Po, edhe unë kisha një shprehje time, nga që kisha pasur probleme me këto të shkuar atja shtetit, njëherës më linë, njëherë më linë, nëse, edhe i thoja kismet, po qarë kemë, thoshte mua, rije qenë, më thoshte se do të vish, do të këndojmë Traviata, kismetun, kismet dheri ditë në fundit, kur vjen haberi shumë i trishtuar që profesor Ramizi është smu, vërtet shumë i trishtuar dhe shkoj e sigurisht që shkoj në spital dhe takoj. Sa mire kisha të fjalë, ti tha që thoje, tha, kismet, tha, kismet sa asë njerë si djetë, tha. Për cilin bitë bëtë fjalë? Bëtë fjalë për 84-ën. 84-ën. Aty ka pasur goditjen e partë, dhe me të shfaqen e partë zemrës që nuk mundi të vinte. Pa ti u plotësua, pas taj ajo 10 fish, ajo mos e ardhura që ishte smurë, që shkoje, rishkoje, këndoje, pati kontakte me... Edhe për një 10 vjeqar tjetër, da? Po ju, Zëri Botka? Tani duke me nduar, po, në këto periudën e vite, në dekaden e 80-ës, të themit, vite 80-ës, kishtim disa shkëmbime artistësh kulturore me Turqinë dhe Shqipërinë. E në këtë kuadrë shkonin artistë nga teatri operës dhe i vinin artistë nga opera Ankaras, të cilat pasaj unë njofta. Dhe tani mendoj që pse shkovi Ramiz Kovaçi në Izmir, u bë pedagog i zërit në Izmir, sepse atje drejtori ishte Pekin Kirgizi, një nga tenorët më të shquar të Turqisë, i cili kishte ardhur këtu dhe kishte kënduar së bashkë dhe kishte vlerësuar pikërish këtë zë potencial, këtë teknikë vokale, me të cilët a i kishte nevoj të demonstronte me artistët e Ankaras. Dhe në këtë mënyrë, me njerë, në basi del në pension në vitin 91, fillimin e të njëshit, a i ikën në Ankara dhe fillon... Në Izmir. Në Izmir dhe bëhet pedagogi zërit tek solistët. Një vjerëshim i madhë të thesh. Shumë i madhë. Dhe këtë ma theshte vetë Pekin Kirgizi, me të cilin unë më bashkëpunova pasaj në katedrën e ti dhe më theshte edhe më pyeste vazhdimisht për Ramizin, edhe jeri shumë kej që bashkëpunimi ti ishte shumë i shkurtër, rreth 3-4, po që la një gjurmë të madhe me artistët. Dhe, pikërish, është një moment që e kam ndjerë, është personale, isha në një hotel të Ankaras në vitin 84, ishte fundi pridhi dhe një maj më duket, kur nga radio jam marrë veshje... Jo 84, 94. Pravo, 94, po 94. Nga radio jam marrë veshje, radio Tirana marrë veshje, jepe Lamtumira e fundit artistit popullit Ramiz Kovaçi dhe isha vetëm edhe ndjeva që po përlotesh. Ishte një umbje madhe. Jo vetëm për neve, por për gjithë Shqipërinë. Se ky, do të shtoj dhe diçka që nuk duhet arruar, e tha dhe vajza, po do të ripërsëris edhe njërë, pa mbarësisht se repertori ishte i kufizuar në teatrin e operës, por ky nuk la asë një gjë pa kënduar. Qoftë në repertorin kombëtar, sidomos në atë klasik, por, ka lënë gjurme edhe në krimtarin e muzikës së dhomës, në romanca dhe në këngën masive. Në këngën, në festivalet. Në për festivalet e këngës, ku nuk ka shkuar? Me atë pathosin dhe me atë dëshirën e madhe për të kënduar. Kjo e plotëson edhe më shumë figurën e këti artistit. Më vjen mirë që Johani e kujtoj, se kjo është përshtypja
që kur je me Ramiz Re, ai e vuan të të mos ishte në skenë. Ai e vuan të të mos ishte në skenë. Unë nuk e harroj tek Tonio, se ishte mosh e pjekur, dhe Tonio është një rol i zhdërvjellët, i egër, i dhunshëm, me shumë lëvizje, me një transformim të fizikut në momentin e lojës, duhet të transformohesh qiksi gungar, si kështu, çfarë nuk bante, sikur ishte djalë i ri. Dhe me thënë, ishte një shëmbull i jashtë zakonshëm për ata që din dhe për ata që ditën të marrin nga vlerat e këti artisti. Vërtet që ka qenë humbje dhe duhet përsëritur humbje, sepse me ndoni sot ai do të ishte 85 vjeç dhe do të kishte akoma dhe sa vjet do të kishte dhënë në Akademinë e Arteve, vërtet mungojnë shumë këta pedagogë si puna e Ramiz Kovaçit, me këtë eksperiencë, me këtë mënyrë të të dhënit të mësimit, po e përforsoj dhe njërë atë që, demonstrim, është e nevojshme të demonstrosh. Shumë e nevojshme, një gjë që nuk ndodhë shumë. Mora sputët e kema fani, se këtu shumë interesante bisedat, se Ramiz Kovaçi, dy figura janë të Ramizi, është Ramizi artist, Ramizi pedagog. Pedagog. Tek Ramizi pedagog, është Ramizi që ka ulumtuar, ka ndjekur të gjithë të themi zbulimet anatomike që janë bërë mbi aparatin vokal. Sepse ka kishte shumë spekulime dhe ka akoma spekulime, por gjërat përshkojnë edhe po definitohen. Sepse ky është ky aparat, kështu funksionon zëri, kështu merret frymë, kështu mbështetet fryma del nga ky kanal, vibrohet këtu. Pra Ramizi ishte koshient dhe demonstronte bukur. Unë dua t'ju pyes në fakt, po. Dhe me teknikën e ti, me ato gjërat kryesore që a i shfrytëzon të teknikën, dhe i smur të ishte, kur themin e përvdekje... Nuk e traton të zëri. Nuk e traton të. Zëri asin se ka trastur. Absolutisht. Do me thënë, dinte të manovronte, do me thënë nga mënyra, që kishte një vendosje që i themin e këtu në maskë, që a spjegon të dhe aty dhe... të rinjve që ja thoshtë e ja demonstronte, që ajë nuk ngele. Mund të, në me thënë, të dinte të manovronte që mos të kuptohet që Ramiz ishte i smoshë. Edhe i ndimuar, në skenë i ndimuar, nga një figurë shumë simpatikë, shumë tipare, shumë burunore dhe shumë fisnike. Shiko, Ramizi nuk ishte i gjatë, si në ty. Gaqo Çako kishin edhe këtë. Shiko, Gaqo është i gjatë relativisht, dhe me thënë, Ramizi nuk hynë në burat e gjatë. Por, kur dile sa dilte të gjërmori, ku është i mbirë, thoshtë e nuk e njo, kur dilë të atje, duke s'kur ishte 2 metra, jo s'kur ishte... Edhe figurë fisnike, por edhe figurë negativë, da eshte. A që i besushëm të fisniko, a që i besushëm të figurë negativë. Vëmëndje pak sa kësaj pjese, është një humbje e madhe i kja ti, sigurisht, për artin shqiptar, por për brezat që a i mësoj, brezat që studiuan për ti, morën për ti, si janë sot, ku janë sot ata, ka ndo një shumbull që është vërtet për të marrë shëmbull tashmë për një? Sigurisht që ka. Shiko, një nga studentat e ati që qe pedagog bërë i vazhdojnë është Burhan Spahiu, baritone, dhe nëzori vërtet student shumë të mirë, dhe edhe ima të pasionin, ndikon edhe pasioni i pedagogot ndikon tek studenti. Pastaj ka student që kanë zhvillojnë karjerën e tyre në jashtë, po marrë i Merkaca është në Francë, të që mund t'ishte një pedagog shumë i mirë që a i e rriti, si me thënë. Pastaj janë të tjerë që kanë danë në pension ose s'kanë patur atë vullnetin për të vazhduar atë forcën. Ramizi ishte i fort, Ramizi kishte forcën e vullnetit dhe të pasionit. To të dyja, kur lidhen bashkë, nuk ka zotë që i ndalon. Po, është saktë. Unë falenderoj shumë që ishit me mua në studio në këto minuta emisionit kushtuar Ramiz Kovaçit, ishte kënaqësi e vërtet. Ishte kënaqësi e jonë për të nderuar të figurë. Faleminderit. Akoma ç'të themi. Ç'të themi, patjetër, ka shumë. Sigurisht, do të themi ne një shumë të rëndësishme. Dhe ja, ajo që do të më fanë një sekondë, që do mund të shtonja, unë e bisedova dhe vetitit, të paktën në kujtim të këtyre, ajo studio ku kanë punuar të marrë emrin Studio Ramiz Kovaçi. Në Izmir. Këtu. Ati është të bërë atje në Izmir. Po, është e shpjegoj edhe e bia. Po, të paktën në konservatorin tonë, ose në opera.
Studio Ramiz Kovaci, studio Gaqo Çako, studio Maria Kraja. Për kujtim të tjera, janë dhe për ndërë. Janë të parët, kolonat që tha. Është një ide që duhet zgjuar në fakt në autoritetet përkatëse. Faleminderit edhe një herë. Ishte Panteon për këtë të mërkurë, ndërkohë që ritransmetimin dashur miq që ndiqni ditën e shtunë rreth orës 15 mund të vizitoni në Facebook faqen ton, ku mund të updatoni me informacione. Panteon, nga Niceta Tufaja tek e keni, është profilin Facebook, Mirota Kopshin.